Shtetë bashkuara pranon droni ju në vrathjet civil në Kabul. Pentagoni pranoj se sulim me dronë në Kabul pak para të reqës e trupave Amerikanë godit një makinë në Kabuar dhe vrau të jetë civil të pafashëm. Generali Kenneth McKenzie i komandës qëndore të shtetë bashkuar foli për një kabinë tragik duke fruar në gushëllimet e ti më tela për familjet në viktimave 7 nga të vdekurit ishin fëmi. Pavarësis dushimeve që u shfaqen në mediat, Amerikanë dhe ankesat familjet viktima vderit anin Petakoni kishtë në mbrojtur goditjen e 29 gushtit duke deklaruar se ishte parandaluar një sunë vetë drejtuar për në aeroportin e Kabulit. është e pa mundur që automi e ti i gotitur dhe njërësit në port të ishin të lidur me isis ICCNK ose një këllësënim të drejt për drejt për forcat amerikane. Shoferi ishte një punojës si një organizatë humanitare amerikane. Kësull unis me besimin e forcët do të pengon të një këllësënim të afer për forcat tona dhe evakuosit në aeroport, por ishte një gabim do në të sinqerta këta me kënësi, si pas CNN i generali mbajt prandaj mori përgjësine plot për incidentin, një avët e fundit Pentagoni kishtë raportuar vdekin e të pakten një ndërmjetësi të ISIS-i dhe tre civilëve.